pjesë një familje shumë të madhe. Kjo familje operon globalisht, por me fokus të veçantë në Evropën qendrore dhe lindore. Gjithsej, ose praktikisht kemi mbi 16 milion klient, kemi 50.000 punëtor, 2400 deg, operojmë në 27 tregje, sidomos në tregjet e Evropës qendrore lindore, ku i kemi edhe 14 banka. Si e tillë e bëjmë një grup shumë të madh të rëndësishëm në Evropë. Sido që tjetë, edhe pse jemi bankë e fortë në Evropë, por edhe në Kosovë, e dim që industria bankare po sfidohet çdo ditë më shumë. Këto sfida po vijnë nga burimet të ndryshme, por kryesisht po sfidohemi nga kompanitë startup, fintech, nga tash quhet GAFAM, që përbëhen nga Google, Amazon, Facebook, Apple dhe Microsoft, si dhe gjithashtu që ka është të ndryshme po sfidohemi nga rregulloret e reja. Por si dhe që tjetë, nga të gjitha këto pikat, ne si Raiffeisen Group jemi duke ju përgjegjur në mënyrë të harmonizume, sidomos me anë të bashkëpunimit. Në pjesën e fintech, ku do të bisedoj edhe më vonë, kemi lancuar Elevator Lab. Në pjesën e GAFAM, në disa tregje kemi lancuar Apple në Rusi, në Slovaki, po edhe me rregulloret e ndërbankat që kemi implementuar të gjitha rregullorat, edhe ato lokale, por edhe ato që kanë ardhur nga pjesa Evropë ose nga banka qendrore evropiane. Me fokus të veçantë, sot për anët të ardhmen do të kemi bashkëpunimin me kompanitë fintech startup. Besojmë që është shumë e rëndësishme të kemi një bashkëpunim me kompanitë fintech startup, sepse ato do të sjellin benefite të përbashkëta ashtu si për kompanitë startup, po edhe për ne si bankë. Përfitimet kryesore i shohim në 3 pika, duke dhënë Raiffeisenit një pozicion të mirë në ekosistemin e inovacionit, jo vetëm në mbar Evropën, por edhe këtu lokalisht në Kosovë. Gjithashtu në Raiffeiseni në DNA-n e vet e ka inovacionin dhe mendojmë të mësojmë tutje nga kompanitë dhe bashkëpunimet me fintech, si edhe tutje të jemi një ndër bankat më inovative në Evropë, por gjithsesi edhe në Kosovë. Për këtë edhe kemi lancuar Elevator Lab. Elevator Lab ofron thjesht një mundësi shumë të mirë për kompanitë fintech startup që të bëhen pjesë e familjes tonë me këtë gjithë potencial që edhe ceka edhe më herët. Si pjesë e Elevator Lab, ne 5 kompanive më të forta ose finalistëve do t'ju ofrojmë çështje në familjen tonë, ku ata do të kenë mundësinë të bëjnë një proof of concept ose të dëshmojnë idenë e tyre se funksionon. Dhe kjo ide do të zgjatet ose do të përfundohet brenda 16 javëve. Për më shumë, të në 5 kompanive që do të jenë finalist, i ofrohet një buxhet prej 200.000 eurove, të cilat ndahet, varet tash prej prioritetit, por në këtë buxhet ne si bankë nuk do të kërkojmë ndonjë obligim për tyre apo të jemi pjesë e kompanisë përfundimtare. Elevator Lab fillimisht ka filluar vitin e kaluar në Vjenë dhe ka pas një sukses shumë të madh, mund të thonë. Kemi pas aplikime nga mbar bota, me prej Kinës deri në Amerikë. Edhe gjithë kjo interesim i madh ka ardhur për arsye më të madhe sepse jemi një familje shumë e madhe, sidomos në tregjet që përmenda më herët, Evropën qendrore dhe lindore. Këtu i shohim disa statistika, për shembull prej Austrisë, kemi marrë dikon 45 aplikacione vitin e kaluar, kemi pas prej Hungarisë, Rumanisë, por edhe prej Kosovës dhe Shqipërisë. Në fund janë zgjedhur 5 kompani, s'la do të folim më vonë, por çka është identifikuar se ka potencial më të madh në Evropën qendrore lindore. Për këtë arsye, mendojmë se hapja e Elevator Lab edhe në Kosovë, edhe në shtetet e tjera është shumë e rëndësishme për Raiffeisen trupën. Vitin e kaluar këta kanë qenë finalistët, të cilët në fund kanë zhvilluar idenë e tyre në formën e proof of concept. Është 360 company që vjen me një ide në fushën e regulation technology. Thjesht ideja të tyre ka të bëjë me përmbushjen e rregulativave. Është Asteria nga Suedia, nga algoritmit nga Republika e Çekisë, Moxtra nga SBA, si dhe Sonect nga Switzerland. Vjen të përmendet që njëri prej finalistëve ka qenë një kompani nga Shqipëria, MPay,
pavarësisht se nuk kanë shkuar në fushën e deri në fund të finalistëve, kanë treguar një profesionalitet, mund të më thonë, dhe një potencial shumë të mirë për tregun që kemi ne këtu në rajon. Disa statistika nga Elevator Lab, që ne po e quajmë tash 1.0, që ka filluar vitin e kaluar, kemi pas diku 336 aplikacione, siç e theka, nga 56 shtete të ndryshme, mbi 50 mentorë, të cilët 7 kanë qenë të jashtëm, kanë ardhur kompani profesionale nga Anglia, nga Finlanda, të cilët së bashku na kanë ndihmuar të i përgjigjen finalistët. Këtu janë disa statistika, më thonë me shumë detaje tjera. Mesatarisht çdo startup ka fol me 7 mentorë, që ka qenë një benefit shumë i madh për këtë startup të marrin input edhe gjithashtu një feedback nga profesionistët të fushës së fintech. Në slajdin e ardhshëm do të kem një video të shkurt ku është bërë edhe demoja e finalistëve për të Elevator Lab që ka qenë vitin e kaluar. This program for us is very, very important. This is the start of a change. This is why we have really high expectations, why we put in quite a lot of efforts. And what I have seen, it was above all my expectations. So today was the day when the companies had to present. We went on the stage with the company owners who were showing what we've done in the last 4 months. We presented not only the numbers, but I think we put a lot of emotions into this work, and everybody loved it. So I really recommend for everybody who have a chance to participate, go ahead, do not hesitate. The experience in the Elevator Lab was a roller coaster ride. It was the experience of a new way of working against odds, against difficulties, but achieving amazing goals together. We put together an infrastructure at Raiffeisen Informatics, and we ran 3 test cycles. We actually did some live testing as well. Very rewarding at the end of the day. Këtë vit mendojmë të shkojmë më tutje, dhe Elevator Lab do të zhvendoset për një çast, mund të më thënë, nga Vjena dhe do të vjen edhe në 8 shtete tjera. Këtu hyn edhe Kosova. Gjatë kësaj periudhe do të kërkojmë ide inovative nga kompanitë startup të Kosovës në këto fusha. Analizat e avancuara apo data analytics, regtech ose regulatory technology, ide që vinë që do të na ndihmojnë për zhvillimin ose përmbushjen e regulativave lokale. Temë interesante në këtë fushë të regtechit është edhe pastrimi i paras, një temë shumë aktuale që po kërkon edhe shumë mund nga bankat që të plotësojnë këto kërkesa. Bankimi për korporata, do të thonë platformat interesante ose ide interesante që të ofrojnë korporatave, teknologji të investimit për të tregtisë, këshillim hibrid, do të thonë bank nga larg ose bankim nga larg, remote banking, si dhe zgjidhje të tjera që ka të bëjë me investimin. Përvoja të reja të dega, do të thonë ide se si do të ndihmojnë neve të kemi deg të reja, apo të kemi një përvojë të tjetër në deg, si dhe open banking apo banka e hapur. Këtu shqyrtojmë ide në mënyrë që ne të bashkëpunojmë me kompanitë startup që vinë me sistemet e tyre dhe të kenë kyçje sa më të lehtë në sistemet tona. Si dhe që tjetë, ne jemi pak të vetëdijshëm se disa nga tema janë pak të avancuara për tregun tonë të Kosovës, po kemi vetbesim duke ditë potencialin e Kosovës që do të kemi disa ideja interesante që do ta mundsojnë edhe të ecim tutje. Për atë arsye ne do të inkurajojmë të gjithë edhe pas kësaj dite që t'ju japim ideja se si të vinë deri te Elevator Lab dhe të bëjnë aplikimin e tyre. Hapja për Elevator Lab Challenge Kosova bëhet me 23 prill dhe data aplikimi do të jetë hapur deri me 25
maj. Gjatë kësaj periudhe, gjithashtu në bashkëpunim me ICK-n, kemi organizuar edhe disa evente tjera, siç është Cyber Security Defense Week, edhe blockchain event, por gjithashtu do të shkojmë përsafërmi me universitetet dhe aktorë tjerë të inovacionit të diskutojmë për atë Elevator Lab dhe të motivojmë që ata të aplikojnë këta. Me 18 qershor planifikojmë edhe ta bëjmë ceremoninë e fituesve, ndërsa për të përgjedhurit apo të fitueshme kemi nda disa dhurata interesante. Për vendin e parë vazhdon në Vjenë, kjo është, me thonë ndoshta edhe çmimi kryesor. Vendi i parë nuk qëndron në Kosovë, por faktikisht vazhdon në rundin e dytë në Vjenë, ku atje do të konkurrojë me kompani tjera mbar bote që në farë mënyrë edhe të marrë edhe çmimin e parë. Me të gjithashtu do i japim edhe 5.000 euro kompanisë që e zë vendin e parë në këtë garë. Vendi i dytë do të merr 2.500 euro dhe zhvillon idenë së bashku me Raiffeisen Bank Kosova. Do të thonë vendi i dytë nuk do të shkojë në Vjenë, mirë po do të qëndrojmë neve dhe ne si bank Raiffeisen së bashku do të i mundsojmë të zhvillojnë idenë tutje dhe duke ju falendëruar ICK-s, vendi 3, 4 dhe 5 do t'ju ofrojmë të bëhen pjesë e programit inkubimit në ICK. Kjo na mundson që edhe më tutje si bank të vazhdojmë të bashkëpunojmë me idetë që do të kemi potencial për zhvillim. Me ka që dua t'ju falenderoj që gjetët kohë për me ardhur këtu dhe jap fjalën Antigone që të organizoj panelin. Faleminderit Krishnik për prezantimin informativ. Atëherë pa humbur kohë vazhdojmë panelin për të diskutuar temën mbi të ardhmen e bankimit dhe rëndësinë e inovacionit. Ftoj me këtë rast Ministrin e Inovacionit dhe Ndërmjetësisë zotin Besim Beqaj, na bashkangjitet në panel. Pojmë përfaqësuesen e Bankës Qendrore, drejtori i licencimit dhe standardizimit, Albuena Xhelili Berisha. Ftoj drejtorin e kompanisë Gjirafa, zotin Mërgem Cahani. Ftoj drejtorin e ICK-s, Uranik Begun. Dhe ftoj drejtorin e Bankës Raiffeisen në Kosovë, zotin Robert Wright. Unë e qatë këmë. Qatë unë e këmë. Faleminderit shumë që keni votuar, po të shihet që fintech kompanitë kanë mbasuar më së shumti efekt në bankimin, në të ardhmen e bankimit. Po ashtu ju inkurajoj të bëni pyetje, nëse keni që mos më prit në fund të prezantimit, gjatë kësaj periudhe mundeni me bëu edhe pyetje dhe me po në dalin edhe pyetje, do të thonë, kur të bëni pyetje dalin këtu. Mundemi me pa, andaj mundemi me vazhdu. Faleminderit shumë që keni ardhur. Si e dini, bankimi i fundit ka pasur ndryshime të mëdha në mënyrën se si janë të banka, si banka atyre ofron shërbime. Kështu që sot do të diskutojmë se sa i rëndësishëm është ky inovacion në të ardhmen e bankimit në përgjithësi dhe çka po bëjmë ne në Kosovë. Të shohim se si janë rezultatet dhe çka po mendojmë sipas rezultateve që i pamë më herët, çka po mendojmë sa ka më pas edhe efekt blockchain teknologjia. Po fillojmë me Ministrin Beqaj. Ju si Ministri e Re keni aktivitete të ndryshme për inovacionin në Kosovë dhe ndërmarrësitë. Cilat janë aktivitetet e Ministrisë suaj në aspektin e inovacionit në kompanitë në Kosovë dhe nëse ka plane konkrete për nxjerrjen e inovacionit në aspektin financiar ose në industrinë financiare? Faleminderit shumë, përshëndetje për gjithë. Besoj që kjo puna e inovacionit është e ardhmja padyshim, por që realisht është edhe me tutje një sfidë të cilën ne duhet ta adresojmë të gjithë. Marrë parasysh që mendimi ekonomik, e kam thënë disa herë të vazhdoj të them, duhet të ndryshohet nga mendimi ekonomik i cili lidhet me atë resurset natyrore dhe me resurset humane dhe atë që quhet soft skills, është diçka të cilën ne detyrimisht duhet ta vëmë sepse kjo është forca spaku, kështu besoj personalisht, forca e vetme konkurruese që mundet me na pozicionu pak më mirë në treg në tregjet ndërkombëtare. Pra potenciali jon për me eksportu dhe potenciali jon për me zhvillu
dhe temi ekonominë tonë përmes ekonomisë digjitale dhe këtu pastaj hyn shërbimet bankare të cilat janë më shumë servisim i aktivitetit ekonomik se sa aktivitet, sepse është aktiviteti drejt për vetë. Pra në mbi këtë bazë, Ministria tani më është në fazën finale të përgatitjes së tërë aspektit legislativ dhe strategjik. Unë besoj që nesër do ta kemi takimin e radhës së Këshillit Kombëtar për Inovacion dhe Ndërmarrësi, ku ne do ta prezantojmë draft strategjinë për inovacion dhe ndërmarrësi, do ta prezantojmë koncept dokumentin e ligjit për inovacion dhe ndërmarrësi, do ta prezantojmë politikat e shpërndarjes së subvencioneve dhe granteve për fushën e inovacionit dhe ndërmarrësisë, do ta prezantojmë dokumentin le themi draft udhëzimin administrativ për shpërndarje të këtyre subvencioneve dhe granteve dhe do ta prezantojmë një ftesë të cilën ne jemi duke përgatitur për organizatat jo qeveritare të cilat do të kenë mundësi të aplikojnë për fondet tona. Pra është një sër i dokumentave të cilat do të përgatiten. Sfida jonë ka qenë që inovacioni është problem me u financu konform rregullativës aktuale ligjore, sepse ligji për prokurim publik kërkon garë në mes të inovacionit dhe këto jemi duke tentuar për ta gjetur, çka ne synojmë me ligj ta rregullojmë, synojmë ta rregullojmë prej fushës ku kemi inkubator deri tek akseleratorët. Ta rregullojmë duke përfshirë këtu edhe startupin, duke përfshirë këtu edhe business angels, duke përfshirë këtu do thotë edhe atë që tani po quhet crowdfinancing nëse kena mundësi. Për secilin prej këtyre do të ketë akte nënligjore të veçanta, sepse kem pas idenë a duhet me shku me secilin veç me ligj apo me bën një ligj dhe pastaj me rregullu me çështje me akte nënligjore. Pra në këtë kontekst, nëse nesër këto dokumenta prezantohen dhe e marrin një farë lloj bekimi prej trupit i cili është trup këshillues, ne pastaj do të fillojmë me përgatitjen e debateve publike, sepse këto dokumente duhet me shku në diskutim publik dhe në mënyrë që të kenë një përfshirje sa më të madhe. Mjetet financiare ka të mjaftueshme mbi bazën e absorbimit, kapacitetit absorbues. Ajo çka ka mbretur është se nuk ka, dhe duhet jem këtu pak ma i hapur, nuk ka aq shumë kapacitet absorbues sa kemi prit. Marr parasysh se idetë nuk janë strukturuar, do thotë ka nevojë për trajnime, ka nevojë për strukturim të këtyre ideve, ka nevojë për konceptualizim, sepse zakonisht inovacionet kur po na vinë dhe po na trokasin inovatorët nder, ata ose nuk janë të informuar tërësisht çka ka në botë, do të kanë një farë shkputje dhe kjo po krijon pak probleme, sepse ata po vinë me ide që gjërat janë veç të strukturuara. Megjithatë, ne kemi lansuar një sër të bashkëpunimeve, të cilat besoj që janë të fuqishme. Këtu kemi komunikime edhe me ICK-n, kemi komunikime edhe me Gjirafen, do thotë spaku zvoni i kemi vizituar edhe Gjirafen me 3 ministra, sepse po mendojmë që nganjëherë pa para mundem me bëj gjëra institucionale. Unë jam takuar edhe javën e kaluar apo para 10 ditësh me Robertin dhe me ekipin e tij, kur ma kanë prezantuar idenë e programit tuaj dhe garën të cilën është bërë në Austri dhe kemi trajtuar edhe një tjetër shtesë, të cilën besoj që gjatë muajit do ta trajtojmë bashkërisht. Ajo është ndoshta një takim me gjitha bankat për ta diskutuar çështjen e business angels. Marr parasysh që edhe me tutje kemi vështirë me i bimë njerëzit në mënyrë individuale, por që ndoshta do ta shohim bashkë përmes shoqatës se si ne kemi mujt me i bimë disa banka me fillu një farë Business Angels Network dhe pastaj ato me shtrite, sepse përfitimi i bankës edhe nga këto, edhe nga financimet e startupeve bëhet duke bë klient të shëndetshëm për kreditim. Pra kjo është logjika e funksionimit dhe vetë përmirësimi për cilën sot po flasim. Kështu që Ministria është e gatshme që të bashkëpunoj bashkë me juve, kërkojmë ndihmën profesionale të gjithë ekosistemit, sepse është Ministria e re, na vetë jemi startup, Ministria e re cila po tenton me gjetë rrugën e asaj. Unë kam qenë 3 herë ministër në vende të tjera, por ka qenë shumë më e lehtë, sepse aty kemi qenë kornizuar me ligje dhe me regulativ caktuar.
Këtu tash po duhet me bë ligjet, po duhet me bë regulativën, duhet me bë gjitha gjanat, duke marrë parasysh që rinia po ecë shumë më shpejt se sa që me ka ecur në asnjë institucion. Faleminderit për ftesën edhe ju urojmë të gjithë ata pjesëmarrës që të jenë finalistë dhe të shkojnë të na prezantojnë, jo vetëm me hyrje në gjysmëfinale, por me dalë në finale mirë. Faleminderit shumë. Po më vjen mirë që edhe na kemi filluar me programin e accelerimit dhe jemi në paralel me edhe me planet e juaja, po kemi edhe për BÇK-n kështu pyetje si e shihni ju të ardhmen e bankimit edhe sa si regulator i industrisë bankare, sa do t'i ose sa i keni përvecu edhe trendet e reja, sidomos me regulativën e re për payment system 2 që është në EU. Faleminderit për ftesën. Realisht është shumë vështirë me qenë regulator në këtë kohë, me ndryshime të tilla drastike, edhe gjithmonë është industria ajo që e zhvillon tregun edhe regulatorja që janë ndjek mbrapa. Këtu e marr parasysh zhvillimin e hapshëm që është bërë gjatë viteve të fundit, kjo e bën punën tonë edhe më të vështirë. Po qëllimi kryesor i Bankës Qendrore është me nditë edhe me mirëmbajt stabilitetin financiar duke përfshirë një sistem shëndosh të pagesave. Në këtë drejtim, ne jemi të punu shumë për me parafru regulativën tonë me standarde ndërkombëtare, me direktivën e BE-s. Për momentin jemi të ndryshu amandamentu në proces ligjin e bankave në mënyrë që me lajnë hapësinë për zhvillimet e reja dhe llojet e reja të institucioneve. Me njëherë pastaj sfida radhës është ndryshimi i ligjit pagesave për me transpozu PSD2-shën, që me njëherë, ose që shedim të gjithë, e hap tregun për krejt pjesëtarët e ri. Besojmë që momentalisht, realisht i mirëpresim iniciativa tilla si kjo e Raiffeisenit, sepse besojmë që momentalisht hapësirën më të madhe e ka sistemi bankar me zhvillu sistemin financiar, presim një ndërveprim më të madh ndërmjet bankave mes veti në zhvillimin e sistemit pagesave, sidomos raport me pagesat e vogla dhe zvoglimin e kostove për gjithë klientët, po njëkohësisht një ndërveprim edhe me pjesëtarë tjerë si Gjirafa dhe si gjithë kompani tjera fintech potenciale, sepse ato edhe pse fillimisht u panë si sfida, realisht nuk u zhvillun mjaftueshëm për me sfidu me të vërtet sistemin bankar, kështu që besoj që bashkëpunimi mes tyre ose nxitja ose shfrytëzimi tyre nga sistemi bankar është zgjidhja e duhur, sidomos për tregjet si tona, ku kemi një penetrim të internetit, nëse zgaboj me dana fundit prej 88%, ne kemi një rini të jashtëzakonshme që minimalisht i flet 2 gjuhë, përdorimin e telefonave të mençuri kemi shumë të lartë, kështu që të gjitha potencialet janë edhe e paraqet. Realisht krejt kjo është një hapësinë e pashfrytzuar momentalisht nga bankat edhe nga lojtarë tjerë në treg, nëse mujmë i quajt. Po të njëjtën kohë kemi një pjesë popullatës të madhe që është nën shërbyer realisht në shumë shërbime financiare, kështu që ne si Bankë Qendrore çka premtojmë është që do të mundohemi mos me ju ndalu ose mos me paraqit pengesë në aspektin regulativ dhe me ju ndjek që ju me zhvillu sistemin sa më shpejt që mundeni. Faleminderit shumë. Duke u ndërlidhur me çfarë Albuliana përmendi, që do është me pyet mërgimin, ju keni hyrë në treg me ide inovative dhe më pas keni pas edhe një ide për fintech, dhe e di që keni has në legjislacion, cilat kanë qenë këto probleme që keni pas edhe si mundën të tjerët një shmangë në të ardhmen. Faleminderit Antigona. Përshëndetje gjithëve, është kënaqësi me qenë këtu sot me ju. Para se me mu përgjigj pyetjes direkt, unë dashur më ju përgëzu për iniciativën që Raiffeiseni ka marrë dhe ekipit Raiffeiseni, besoj që është diçka shumë e nevojshme për tregun tonë, sidomos në këtë industri. E dytën që u dashur më ndal është pikë e dytë është sot këtu e kemi qeverinë e cila nuk është vetëm që përkallëzon një seriozitet për involvim apo angazhim në këtë industri, në fakt është të marrë edhe hapa konkret me kriju diçka për këtë industri të inovacionit. E kemi njërën për bankave lidere, e cila është këtu edhe duke marrë hapa konkret për me kriju diçka. Kemi institutet të cilat apo organizata që mirën dhe punojnë me ndërmarrës, siç është ICK-ja, gjithashtu Odën Amerikane dhe
kompani tjera ndërmars, që besoj janë 3 pjesë kryesore ky që për me mujt me zhvillu edhe stikun falë. Që me mujt me zhvillu, do më thonë nevojitën të 3 parametra për me mujt me hecë për para. Po unë besoj prapë që fokusi duhet me qenë i vazhdueshme të ndërmarrësit. Sepse në fund ditës këto e krijojnë një atmosferë edhe i krijojnë kushtet e duhura që ndërmarrësit me kriju diçka së bashku me partnerët e duhur, po në fund ditës duhet më kry puna. Edhe vlera në fund ditës del që ajo po ajo që punon natë ditë që i kryen që ato dhe i zhvillon produktet, i qetën treg, edhe nuk nalet për mi kriju ato. Kështu që besoj ende kemi punë për me mujt me shty këto përpara, po së paku si po duket, është momenti më i duhur për neve si vend që i kemi gjitha predispozita dhe kushtet për me shty ndërmarrësinë dhe inovacionin përpara. Se i përket neve se si kemi fillu, ne si Gjiraf nuk i kemi pas fatkeqësisht shumë predispozita që ekzistojnë sot. Kisha pas dëshirë mi pas ato partneritete për ditës pare, edhe pse me Raiffeisenin kemi punu shumë fazat hershme dhe nga atëherë gjithmonë kemi pas projektet përbashkëta. Po sfida jonë ka qenë që ne si treg, ne si kompani jemi gjithmonë fokusu në ekonominë e internetit në Kosovë, Shqipëri dhe Maqedoni. Neve gjithmonë ka interesu tregu lokal dhe rajonal. Për mi kriju produktet na adim sa sfida edhe sa mungesa e kemi në treg. Na fillu mi kriju disa produkte dhe dikur e pam që nuk mundëm i mu po si kur ajo s'poj snipe që është, ti ka visrane që ka shumë pajisja edhe asë njona s'punan mirë. Edhe e pam që s'mundëm i po vetë krejt. Edhe aty me ndu me kriju disa partnership dhe aty lindi idea që bashkëpunu me kompanin që tash me njifet si Trekandi, e cila u ka dhu shumë serioze nga themeluesit e saj për me kriju një produkt e cila ndihmon sa do pak në treg në fintech. Edhe sfida tona ishin se si me çdo startup gjithmonë ki sfida, e vendos value proposition ndoshta jo saksisht. Nuk e din sfidat që kanë me të ardhur përpara, nuk i përfshin aktorët e duhur nga fillimi, edhe pse gjithçka është të shku mirë, ndoshta nuk e bën prej fillimit. Disa pi sfidave pa kalu në për to një herë vetë vështirë me ditë se çka ka me ndodhur. Është ajo që thotë mundesh mi parashiku gjanat që mundesh mi mendu që ndodhin, mundesh mi parashiku të papriturat, po anglisht i thonë the unknowns, nuk mundesh mi parashiku. E sa herë krijon një inovacion, apo je të bo dishka që potencialisht, apo ka potencial me çrregullu apo me disrupt the market, ka shumë unknowns. Edhe aja ka qenë sfida jonë kryesore, që në fakt nuk e dia ka edhe diçka saksisht si përgjigje se si mundëm me zgjidh. Si kemi vepruna, ne si kemi pas sfidat që kemi përpara, kemi punu me aktorë të ndryshëm, dhe fatmirësisht kemi mujt me dalë me atë qëllim që kemi pas për ditës parë në treg. Dhe Trekandi si produkt është duke u zhvillu shumë mirë dhe ka shtu vlerë prapërsisht 3 herë në rritje, sa i përket vlerës së kompanisë, dhe vetëm ka fillu me punu me disa prej klientëve të saj. Dhe pritet që këtë vetë filloj rritje në njëjtë, po edhe tregon rezultate financiare me një herë. Kështu që sfidat kanë qenë më shumë të aspekti i të panjohurave që nuk mundën mu paramendu që janë unknowns, kështu që ajo ka qenë sfida kryesore me ne. Më vjen mirë që ka tash rezultate për Trekandi. Deshtan fituranikun se ju si të të bëni shumë në fushën e inovacionit me vite, do më thonë për fillimit. Edhe keni punu në nxitjen e ideve të reja në çdo aspekt. E di që se punëmi keni pas edhe bashkërisht në fakt kemi pas një hapje për fintech. Sa ka qenë, çfarë ide ka pas aty dhe kanë qenë të qëndrueshme ide që aty keni pranu në këtë thirrje? Faleminderit shumë. Po ashtu një kënaqësi e veçantë sot për shkak se kemi punu gjatë që ky aktivitet qetësohet, po themi kështu në Prishtinë, dhe gjithsesi t'ju ofrojmë mundësi shtesë inovatorëve dhe atyre që kanë ide në fushën e fintech Kosovë, dhe besoj kjo është një mundësi shumë e mirë. Dhe si që cek edhe në prezentimin e Krishnikut, na du më thonë kemi qëllimin që gjithë ata që kanë ide të mos përjashtohen, mirë po thjesht kanë mundësi që të zhvillojnë ato ide dhe më tutje. Sa i përket pyetjes, është një pyetje mjaft interesant në farforme për shkak se hasim këtë dilemë, do më thonë prej nga vjen burimi i ideve apo sa janë qëndrueshme ato ide dhe cili është roli jonë ndoshta në këtë rast se ka përjetësimin e tyne apo ndihmesën e tyne.
Roli jonë është zhvillu ndër vite, do të thonë kemi evolu mjaft për shkak se kërkesa për shërbimet tona rritet ka shi kërkesës ngjashëm si me rregullatorin pak a shumë kur biznesi ka më shumë kërkesa ne mundohemi që ato kërkesa dhe shërbimet i ofrojmë ka shi bizneseve që kanë startupave që kanë nevojë për shërbime dhe shtrohet pyetja prej ka vi këto derisa kemi në nivel të knaqshëm ideve dhe bizneseve të reja, unë pajtohem me panelistë tjerë që cekën që ekziston një zbrasti në ideimin dhe nivelli që në tonë dhe si vi në ide. Kjo përvet faktin që sektorët janë zhvillim shumë shpejt, energjia jonë është shumë e lartë, si në asnjë vend tjetër në botë dhe po besoj kom pa mjaft inkubator në përvendet botës, e shën një moshë të re e cila synon ndërmarrësinë, po flas moshë me 18, 19, 20 vjet, ndoshta mesatarja në vende tjera, domosdoshmë në Evropë perëndimore në Amerikë mund të jetë 30 apo 40. Ekziston një dallim në këtë aspekt, mirë po edhe një mungesë e bizneseve apo korporatave për të qenë më inovative. Do të thonë duke pa këto elemente, atëherë ne si CK kemi gjetë një rol pak a shumë si ndërmjetësues, aty që kanë një gjys ide, me gjys ekipe, me gjys potenciale pa financim, me një korporat që ka nevojë për ndoshta një rifreskim apo ide të reja dhe jemi mundu me gjetë rolin tonë. Iniciativa si kjo, kur vetë një korporat e cila ka një rjetë, ka një ekspertizë, mjete financiare, po dhe nevojë për të zhvillu, është besoj metoda më e mirë për të sjellë inovacion në vend. Dhe këtu mase i shto para kushtet për cilat biseduam edhe më herët, rinin dhe mundësi tash edhe me regulativat e reja që ministri përmendë dhe çështjen financa, atëherë besoj që janë ekosistemi është duke në një vend. Edhe roli jonë si CK për të facilituar këtë proces, si një qendër e inkubimit apo akselerimit biznesit, besoj e vetë formën e udhëtimin e vetë më të lehtë dhe më të mirë në këtë aspekt. Besoj që spin-offat e biznesit që do të dalin këtë drejtim do të jenë më së nevojshme. Për kthehem ndoshta te pika e idesë, ju të përcjell me cilën fillum, do të thotë që jemi pak a shumë domë edhe pse ata që do të jenë të ardhmen në banking po shihet që fintech po udhëheqin me 50%, sigurisht që fintech kompanitë janë ato që do të bëjnë ndryshimin, sigurisht edhe me teknologji të reja siç është blockchain, mirë po shtrohet pyetja për sa vite, se ardhmja është për sa vite po e përcaktojmë të ardhmen, për 5 vjet apo 3 vjet, se edhe ardhmja vetë sigurisht do të kenë ndikimet. E mira e krejt kësaj për të lidhur me një përgjigje të fundit është që 3 tonë janë mjaft të fokusuar, janë shpejt adaptueshëm, kapin trendet, mirë po besoj që ka dhe disa pengesa tjera ndoshta që nuk varen direkt aspekte në lokale, të cilat do të ndihmonin ata që të jenë më kërkues dhe sjellin ide dhe më inovative besoj edhe për sektorin e fintechut. Faleminderit Rani. Zotë Robert Wright, cila është mënyra që ne si bank duhet të bëjmë një ndryshim thelbësor, se siç e thekë edhe Albulena, bankat në fakt duhen me inicu ose me fillu me programe të tilla për me edhe mani banka qendrore me ndru rregulloret e tyre. Çka po bëjmë na në këtë drejtim? Do të thonë çfarë jemi duke bërë që të nxitim më shumë inovacionin në Kosovë? First of all, let me thank everyone for attending today and for listening to the panel and their thoughts and comments. It really is a great event. From my perspective, the biggest change is not the technology, that exists. It's more about a commitment to change as a banking industry that we need. And we can't do it on our own as well, and I think the Minister made a very good point that this is more about the country becoming digital, not just the banking industry. But I'll just focus on the banking industry because we're a key player in getting the country to become digital. But even the banking industry can't do it on its own. We need, all of the commercial banks can't do it on their own. First of all, though, we do need all 10 commercial banks to be pointing in the same direction and focused on digital.
and not pretending some things are digital when perhaps they aren't, or they really do need to be digital. But also we've got to put things in perspective. We are still teaching customers how to use ATMs and POS machines, never mind go digital. So there's the business case, if you like, for digital for the banking industry. But there's the regulation as well, as Abelena has already mentioned. We need the regulation to make the industry digital. We need key third parties, such as utility providers, to go digital, which is again more the country than the banking industry, because the process has to be end-to-end, and we can be a key part of it, but we're not the only part in the process. And so, in a sense, there's no simple one-word answer for how we become digital. It's dependent on quite a few things, and one more in particular, I think, for the government is cash. Or the economy is less cash. Cash cannot be digital. It has to be electronic payments, far more payments. Too many employees are still paid in cash. Again, that does not help a digital economy. So there's a lot of things to do, but I think the last thing, or the least of our concerns, is the technology. I think it's many of those other things, including, as I say, mindset. But also let me show you just mention just what potential is out there if we get it right. Raiffeisen Bank Kosovo is now providing digital and IT services for the rest of Raiffeisen Bank International. And we have a team potentially in our competence centre of 100 or more people, 200 if that's what it takes, to provide digital services, digital banking services for the rest of Raiffeisen Bank International. So it shows the potential here is there. So again, that's not a need. The resource is out there. It's other things that need to change. But we have got this competence centre now against quite stiff competition within the group. We had the Russians, our Russian colleagues, our Hungarian colleagues, our Romanian colleagues competing against us, and we won the internal competition to provide a competence centre for the whole of Raiffeisen Bank International. And that was really about three things. The skills exist, certainly. The potential resource out there, again, is significant. Also, in a more practical sense, the cost. We are a relatively low-cost operation or bank compared to getting the same resource out there in Austria or Russia. So those three things in particular, as well as our track record and proof that we can deliver IT and digital services, because we were already doing it on an ad hoc basis for quite a few other countries within Raiffeisen Bank International. So we've got the potential, we've got the resource within the bank, we've got the potential, we've got the resource within the country. But I think some of those other key factors need to be put in place. As I say, in a way, the mindset, and in a more practical sense, the regulation and the cooperation. Faleminderit. Themi te pjesa e regulatorit ose impact ministrisë, di që ju keni fillu me hapjen e inkubatorëve në për vende të tjera ose në për qytete të tjera të Kosovës. A do të ketë aty projekte të cilat ndoshta do të digitalizojnë institucione të tjera të cilat ende nuk janë të digitalizuara, të cilat ne mandej mundemi mi pas sistemin e pagesave dhe procesi ka më shku më lehtë prej pjesës së digitalizimit. Tani, ne në plan e kemi hapjen e qendra për inovacion dhe ndërmarrësi, të cilat janë duke u të themi përgatitur edhe në kuptimin e përmbajtjes së aktivitetit në qendra. Ideja për qendra do të jetë që të shkohet prej para inkubimit, dhe pse jo deri në akselerim, nëse mund të flasë për mbyllje të tërë ciklit. Unë kam vizituar edhe qendra tjera në për vende të ndryshme, por shembullin e kemi në Kosovë, kemi shembullin e ITT-s që ofron një pjesë të një segment të këtyre shërbimeve. Dhe po zonë në Prishtinë, kemi qenë të vazhdojmë mbetemi në kontakt me Universitetin e Prishtinës. Kemi një lëvizje me Fakultetin e Inxhinierisë Mekanike, të cilët kanë disa pajisje. Ka ardhur mirë që aty ka edhe klasë të dronave dhe klasë të natyrave të ndryshme, do thotë që lidhen me ekonominë digjitale dhe shfrytëzimin e teknologjisë për efekte ekonomike, por që edhe nuk kemi mujtë me materializu. Në
Ferizaj, tani kemi një objekt të identifikuar, komunën është e gatshme me na dhënë një hapësirë të njoftueshme, e cila do të zhvillohej, por mbi të gjitha një lëvizje e fuqishme e cila është bërë dhe që besoj do të ketë karakter rajonal, jo vetëm në nivelin e Kosovës, por edhe më gjerë, është shndrimi i kampit ushtarak në Prizren, në park për inovacion dhe trajnim. Tani me qeveria ka marrë një vendim të tillë, është një hapësirë për 39 hektarësh, e cila nga data 1 janar e vitit 2019 do të qëndrohet në park për inovacion dhe trajnim gjermano-kosovar. Kemi një involvim të fuqishëm të Gvizit edhe qeverisë gjermane. Normalisht kjo kërkon goxha punë,